I ftohti dhe erat e fuqishme me shpejtësi 180 km në orë kanë goditur Europën vërjore. Si pas ekspertëve, stuhia kësa verë është më e fuqishme a e registruar në kontinentin e vjetër këto 50 vitet e fundit. Stuhia veç materiale dhe vonesave në trafik ka lën pas dhe disa viktima. Më keq nga stuhia e Ford është goditur Skotsia së bashku me Irlandën. Më shumë se 100.000 shtëpi kanë betur pa energji elektrike, ndërko në Angli mira persona janë evakuarë. Stuhia ka shkaktuar dëme të shumëta dhe në Gjermani. Vjetra fluturime aerore janë anulluar ose shtyrë në Holland, Gjermani apo Skoci, ndërsa shërbimi he është pezulluar në shumë vëndet të tjera. Një prej urave më të mëdha të kontinentit, ajo që lidhë Danimarkën me Suedin është mbyllur. Policia Angleze konfirmoj një viktim në Nottingham, ku një burë gjeti vdekje një goditur nga një pemë, ndërsa për ambrigjeve Suedese, dy marinar ranë në det nga peshkaregja dhe trupat e tyre nuk janë rikuperuar. Aktualisht, aeroportet e goditura më shumë nga anullimet apo vonesat janë a i Amsterdami dhe aeroporti Hamburgut. Ndërko në vëndet e ulta është padhur alarmi i kush në zona detare, pasi autoritetet i trembën për mbytjeve për shkank të dalgve dheri në 7 metra.